Pas vëshimeve të fundit, lumi i lap në po dujev la pasoja gjithandej, ndër më të prekurit po dalin të jenë bujqit. Bujku Hasan Hoxha nga fshati Penu, thot se dalja shpesht e lumit nga shtrati po u avështirson punimin e tokave bujqësore. Ai thot se dhe pas dëmeve kërkesa e tij vetme ishte rregullimi i shtratit të lumit, që ta ketë më të lehtë punën në toka. Tu ka shumë gjona që këto asë mund e shvizdojnë në si barishta, që mund është se ato ishin punu, se ato toka me e mirë është kote si ofrë lumi, por nuk mund e punu shkoku i domeve që bëzë se e ki vërshimin gjithë doherë. Edhe pas ankesave, si pas ti, komuna nuk ndërmori asgjë, derisa në fshat mbetën edhe mbeturina të shumta. Komune çdo herë njeve na kanë dhënë premtim. Me 10-3 herë unë kom shku vetë e me vlazën e me gjithë, ata çdo herë po na dolëm. Sot nesër mas një, sa i përket unë kom bo, edhe kërkes, ankes, për që të gjona, edhe vlazërit. Ata thoi që unë e sa i di, me qitë numër telefonit, këta si nora, si lejmruas, s'na kam përgjithë. Ndërsa për këtë zëdhën si komunës të Podujevës, Fatri Zhitia, thot se komunës ju pengua puna për rregullimin e shtratit për shkak të problemeve pronësore, derisa pritet ta zgjidhin së shpejti. Pasur edhe disa probleme për shkak të disa banorëve aty të aty fshatit, të cilët e kanë penguar zhvillimin e punimeve, dhe për këtë shkak edhe kanë ngjecur në një pjesë të vogël, kanë ngjecur punimet, por besoj që së shpejti ky problem do të zgjidhet dhe investimet nga ana e komunës do të shkojnë në drejtim të përfundimit të projektit. Familjet në afërsitë të lumit vazhdojnë me mjete vetanake të gjenë zgjidhje për të krijuar pengesa skaj rrjedhës së lumit që t'i mbrojnë shtëpitë e tyre.